mirpresim presidenten Vjosa Osmani. I nderuar president Begaj, i nderuar kryeminister Rama, i nderuar kryetare e kuvendit zonja Nikola, i nderuar kryetari i kuvendit të Maqedonisë së Veriut zoti Talat Xhaferi, zëvendës kryeministra, ministra e përfaqësues nga Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut, Preshevë, Medvegja, Bujanoci e treva të tjera shqiptare, të dashur vëllezër e motra. Mërgata jonë është sublimim i përpjekjeve të gjata e të kahershme për liri, për pavarësi dhe për shtet ndërtim. Prandaj jam jashtëzakonisht e nderuar që jam sot këtu në Tiranë, në qytetin i cili na mbledh zakonisht ne shqiptarve kudo që jemi, aq më tepër në samitin që i dedikohet mërgatës sonë, e cila vazhdon të jetë një katalizator i ndryshimit pozitiv kudo që jetojnë shqiptarët. Mërgata shqiptare është simbol i qëndrueshmërisë, i forcës dhe shpirtit të palëkundur të popullit e të kombit tonë. Gjatë historisë, shqiptarët, pa dëshirën e tyre, janë shpërndarë në mbar globin, por gjithnjë duke mbajtur trashëgimin tonë të pasur kulturore, traditat dhe identitetin e paepur shqiptarë. Nga kycep i Evropës e deri në kontinentet më të largëta, shqiptarët kanë lënë gjurmë duke u integruar e arritur suksese në shtetet në të cilat emigruan, por gjithnjë duke ruajtur themelet dhe rrënjët e tyre. Mërgata jonë ka luajtur një rol të rëndësishëm në secilin shtet ku jeton dhe vepron, duke kontribuar me aftësitë, njohuritë dhe përkushtimin e palëkundur të punës në fushat e ndryshme. Pavarësisht sfidave me cilat është përballur, mërgata shqiptare ka mbetur thellësisht e lidhur me Atdheun, duke i mbetur besnike rënjeve. Fati historik e treti në përbot një pjesë të njerëzve tanë, por lidhja e fuqishme me vendin e origjinës, respektin ndaj traditës, bëri që ata asnjëherë mos t'ia kthejnë shpinën Atdheut, duke u bërë ura më e fuqishme lidhse e shteteve tona me botën. Nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Preshevë, Medvegja, Bujanoci, mërgata jonë është një. Përderisa jemi mbledhur sot të gjithë këtu, mos të harrojmë se vëllezrit dhe motrat tona në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoc akoma përballen me diskriminim sistematik që rezulton edhe me spastrim etnik në përmjet mjeteve administrative. Si gjithnjë, u themi edhe sot, ju nuk jeni vetëm. Të gjithë jemi bashkë me ju, në mbrojtjen e të drejtave të shqiptarve në Preshevë, Medvegjë e Bujanoc. Prandaj, edhe në këtë kauzë, për mbrojtjen e tyre, duhet dhe do të jemi një. Roli historik i mërgatës shqiptare është i jashtëzakonshëm. Përgjatë kohrave sfiduese, ata ishin dhe janë ambasador të kulturës sonë, avokat dhe avokues të kauzave tona dhe përkrahës të vendosur të aspiratave tona kombëtare. Mërgata shqiptare padyshim është shtylla e lëvizjes kombëtare për liri e për pavarësi të shqiptarve. Solidariteti dhe mbështetja e tyre e palëkundur kanë qenë burim force për ne në rrugtimin ton drejt liris, pavarësis e demokracis, por edhe drejt fuqizimit të shtendërtimit e prosperitetit të popullit ton. Në vitet e 80-90,
Mërgata jon ishte zëri ynë në të gjitha qendrat e vendimarrjes, nga Washingtoni në Bruxelles, nga Berlini në Paris e në Romë e në shumë vendet të tjera. Ishte zëri i fuqishëm i një populli të shtypur që synonte dhe luftonte për lirinë. Ishte mërgata jon ajo që qëndroi në ballë të qendresës sonë, luftës për mbijetesë dhe luftës për shtet të pavarur e sovran. Por mbështetja e mërgatës nuk u ndal me kaq. Kontributi i saj për dekadash e ka shëndruar atë edhe në një krah të fort ekonomik të familjeve dhe të shtetit të Kosovës. Ky angazhim nuk u ndërprer asnjëherë. Fal kontributit të mërgatës sonë u arrit të mbahej i gjallë edhe sistemi paralel i arsimit shëndetësisë dhe kulturës në vitet e 90-ta, në një kohë kur populli shqiptar në Kosovë po rrezikohej nga shfarosja. Kjo mërgatë mbi të gjitha bëri të mundur mbajtjen gjallë të idesë politike për lirinë dhe pavarësinë e vendit tonë, nga se secili mërgimtar në fakt ishte një ambasador i Kosovës në përhapjen e të vërtetës dhe mbrojtjen e të drejtës sonë në liri dhe pavarësi. Rrugtimi i tyre është një me fatin e vendit, ndaj me 1997, kur lufta për lirinë e Kosovës mori hov, shumë të ri e të reja nga mërgata ju bashkuan varganit të lirisë duke u mobilizuar në ushtrinë çlirimtare të Kosovës si mbrojtës të vendit tonë. Në këtë mënyrë mërgata jon nuk e luajti vetëm rolin mbështetës për Kosovën, por u bë hisedare kryesore në procesin e lirisë dhe pavarësisë së vendit tonë. Jusuf e Bardosh Gërvala, Kadri Zeka, Agim Ramadani, Sali Çekaj, ushtarët e batalionit Atlantiku e shumë të tjerë janë vetëm disa nga herojnë tanë të cilët ranë në altarin e lirisë, duke qenë së pari aktivist të çështjes kombëtare, në si mërgatë në vendet ku jetuan dhe vepruan. Por nuk janë vetëm individët, ka edhe shumë shoqata të cilat grumbullojnë shqiptarët në mërgatë, e që kanë bërë punë të jashtëzakonshme, qoftë në mesin e shqiptarëve të Amerikës, pastaj në Zvicër, Gjermani, Mbretëritë Bashkuar e në shumë shtetet të tjera të Evropës e të botës. Por asgjë ndoshta nuk dëshmon më shumë lidhjen e fortë me rrënjët, sesa arbreshtët tanë, të cilët ruajtën gjuhën e traditën për shekuj të tërë. Pra kontributi mërgatës shqiptare në zhvillimin e Adheut është i pamatshëm. Sot në përmjet remitancave, investimeve, filantropis dhe shkëmbimit të njohurive, mërgata jon vazhdon të marë pjesë aktiven për parimin ekonomik, social e kulturor të vendeve tona. Ata nuk janë vetëm qytetarë që jetojnë në dhejtë të huaj, por përbëjnë potencial të rëndësishëm për transformimin e shteteve tona në përmjet përvojës dhe ekspertizës të tyre. Mërgata luan rol të rëndësishëm si agjente e ndryshimit dhe avokuese për zhvillim. Përvojat e tyre krijojnë një perspektiv unike për qeverisjen, çështjet sociale dhe politika tona. Në fakt, imazhi më i mirë i Kosovës janë pikrisht mërgata jonë, njerëz punëtor, atdhetar, që busull orientimi e kanë vendin e tyre të priardhjes, Adheun e tyre. Sot kemi shumë arsye të krenohemi si shqiptar, sepse shumë figura nga mërgata jonë janë shëndruar në referenca botërore, nga Dua Lipa, krenaria e vendit ton, e deri te Rita Ora e artistë të tjerë të mëdhenj, na kanë bërë vazhdimisht krenar. Nga zëri magjik i Elbenita Kajtazit e Ram Lahajt, e deri te futbollistët tanë në ekipe të ndryshme botërore si Gjaka, Shaqiri, Muriqi e shumë të tjerë, futbollistja jon kampione kosovare Aslani e shumë të tjerë në sportet të ndryshme. Pavarësisht se ku kanë luajtur apo performuar, zemrat tona gjithnjë rrahin një me të tyret. Të nderuar të pranishëm, mërgata jon me shumë nisma ka dëshmuar shpirtin kreativ duke themeluar, udhëhequr biznese, por edhe duke bartur mbi supe përgjegjësi në sferën e politikës e diplomacisë. Mbështetja ekonomike që marrim nga mërgata është përcaktuese edhe për qëndrueshmërinë tonë ekonomike. Të dhënat nga Bankat Qendrore e Kosovës tregojnë se trendi i remitancave për Kosovën vazhdon të rritet çdo vit.
Pavarësisht kësaj të mire nga mërgata, ajo nuk është vetëm kontribut material për vendin, është frymëzim dhe përpjekje për një Kosovë më të mirë. Shteti i Kosovës ka krijuar kushtet favorshme për investime nga mërgata, ndaj është me rëndësi që përvojën dhe kapitalin e tyre të mund të investojnë edhe në atëdheun e tyre. E me ndryshimet e fundit që i kemi bërë në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, mërgata jonë më në fund do të ketë të drejtën të votoj edhe në ambasadat e konzulatat tona aty ku ata jetojnë. Duke njohë rolin e jashtëzakonshëm të mërgatës sonë edhe në demokratizimin e vendit tonë, realizimi sa më i lehtë i të drejtës në votë është esencial. Prandaj bashkërisht e çdo ditë, secili prej nesh në mënyrën tonë do ta bëjmë të mundshme një mjedis ku mërgata është jo vetëm e vlerësuar, por edhe e fuqizuar për të kontribuar edhe më tej në zhvillimin e shteteve tona. Mërgatë e dashur, faleminderit për përkushtimin tuaj të palëkundur. Faleminderit për përpjekjet tuaja të palodhura e mbi të gjitha për dashurinë e pakusht ndaj atdheut. Ndoshta nuk ua themi mjaftueshëm, por ne e kuptojmë mallin tuaj dhe sakrificën e gjithë secilit prej jush. Ne kur nuk do të ishim këtu ku jemi, sikur mos të ishit ju dhe mbështetja juaj. Shteti i Kosovës, ëndra e kahmotshme e shumë brezave, mban edhe vulën tuaj. Ju faleminderit shumë.